Më në fund, nesër Himara do të ketë një kryetar që nuk do të ketë as emrin dhe as dëmin që i bën Himarës dhe Shqipërisë Goro dhe Beleri. Mbledhja e Këshillit Bashkiak pritet zgjedhë një nga nën kryetarët me një mandat zëvendësues, derisa të përfundojë procesi gjyqësor ndaj Fredi Belerit. Po ndërkohë tani po duken për masat e dëmit të bërë nga dy kryetarët që janë burg. E para patyshim aferat korruptive, të cilat janë korruptive siç janë në Tiranë apo Velipoj, por që në Himar sigurisht marrin një konotacion tjetër për shkak të Greqisë, e cila e quan këtë qytet si pjesë të identitetit saj etnik dhe kombëtar. Dhe këtu dalim te dëmi i dytë që ka bërë Beleri, thjesht duke kandiduar atë në Himar, kur veti Mariontut kanë bie bija të tjerë më të denjë për t'i përfaqësuar se sa një person që spaku nuk është as nga ato anë. Dëmi më i madh që është Beleri ka shkaktuar është ai mes dy vendeve. Shqipëria dhe Greqia ishin në një moment shkëlqyer diplomatik. Të dyja vendet kishin rënë dakord që mosdakordësimet përdetin, të zgjidhte gjykatat e dyja palët ta pranonin atë vendim. Greqia kishte marrë thuajse flamurin e integrimit të gjitha vendeve të Ballkanit ende jashtë Unionit, dhe kryeministri Mitsotakis ishte i pari ndër krerët e vendeve anëtare që kishte përmendur vitin 2030 si afat të fundit për integrimin e Shqipërisë me shoqe. Por kandidimi i Belerit hodhi në erë këtë klim. Më pas një reagim i kryeministit pak ditë para se SPAK ta arrestonte atë sipas akuzës, ndërsa i po blinte vota, a thua gjithçka është rasti? Sot në një lëvizje të bethë, majoranca regjistroi kërkesën e saj për një komision parlamentar. Komisioni do thetoi ndikimin e palishëm të mediave, portaleve në vend, të cilat kanë dezinformuar në favor të agendave të vendeve jo mike, ose thënë ndryshe, jo më qef për këto portale që jo rrallë kanë turbulluar opinionin publik me shpifja dhe trillime, me para ruse, serbe apo ku dihet nga ku. Duke se meritin e rolin ndërkombëtar të Shqipërisë me stabilitetin e saj ekonomik por dhe politik, me kthimin e Shqipërisë në një vend kandidat të vetmin që nuk krijonte më probleme në Ballkan, dikush u interesua të hedh helm dhe të koordinojë një seri eventesh që mes Shqipërisë dhe Greqisë të kishte sërish një problem. Por ai nisi ky problem pikrisht nga kandidimi i Fredi Belerit, për këtë do të flasim sonte. Sigla. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në program. Me mua sot në Real Story është Skërdian Duli, aktivist i Partisë Demokratike në zonën e Bregut, mbështetës edhe në fushatën e Fredi Belerit. Do me siguri do të kuptojmë diçka më shumë se si ky emër doli sërish në skenë si kandidat i opozitës së Bashkuar midis Berishës dhe Metës. Me mua është Frok Çumi, mirëmbrëma Frok. Mirëmbrëma. Faleminderit që je sërish me mua në program. Atëre Skërdin, sigurisht që ke qenë aktivist edhe në programe gjatë gjithë kësaj periudhe, kam dëgjuar dhe ndjekur me vëmendje, ke ditur temi, ndoshta sepse ata shuar është vërtetat të ndash, vesh një vijë ndarëse midis faktit, midis politikës, le temi dhe temi dhe sensit kombëtar të vendit, dhe shpresoj që në emër të saj të flasim edhe sot. Unë e kam thënë dhe e kam ritheksuar shpeshherë që unë midis nacionalizmit dhe patriotizmit zgjedh patriotizmin, pasi mendoj që patriotizmi është më i shëndetshëm. Është më i shëndetshëm, është edhe me sens perëndimor. Nacionalizmi nuk të çon gjykundi ose në rastin më të mirë të çon mbrapa. Gjithsesi, ajo që do doja ta nisni me që ti ke qenë aktiv dhe ke qenë angazhuar me kandidimin e Belerit, si ka mundësi që përfundoi temi Berisha dhe Meta të mbështesin Fredi Belerin, pa ju futur shumë historirave, po dhe mund t'i futemi, po duham të shkuar s'ti problematike me ligjin, fakti që është një person që në rastin konkret është edhe është, më duket më se zgaboj unë, ti duhet ta dish më mirë, ka një dënim edhe për nxitje të temi... Jo, është një histori tjetër, nëse ke kohën të shpegoj... Kjo për te, kjo për te, për te peshkëpis. Atere, në zgjedhjet e vitit 2003, Beleri ishte sekretar komisionin nga Partia Demokratike në Pilur. Në një sherr e sipër ku shiku i ish kryeministrit Ilir Meta në aso kohë shkoi për të prishur zgjedhjet. Me tërësi ka qenë patosnal. Okej, ndjes. Jo se kanë ndryshim madh, po them që. Okej. Dhe në sherr e sipër në qendrën e votimit, Beleri si profesues Partisë Demokratike ka thyer kutin e zgjedhjeve. Mendohet tani në një ambient vogël se çfarë mund ndodh kur rrihen një numër goxha i madh njerëzish dhe në vend që ta dënonin për thyerjen e kutisë, dënuan sepse ra flamuri i Shqipërisë në tokë. Që patjetër kur bie flamuri i Shqipërisë në tokë është një gjë që neve që jemi shqiptar na dhëm boll, po vepra penale është diçka tjetër. Është thyerja e kutisë. Po patjetër. Kandidimi i tij nuk lidhet fare me këtë historinë në fakt. Lidhet me peshën specifike që ka Beleri në
sidomos në Himar dhe në Dërmi, në të gjithë vijën mbretërore, po kryesisht në këto dy kryeqendra. Patjetër që Partia Demokratike në atë situatë që ishte, Berisha në këtë histori, donte kandidat fitues. Kjo lidhet edhe me faktin me gjendjen e Partisë Demokratike në qendër. Patjetër që doni kandidat fitues, kjo nuk ka, është normale. Pikërisht, do të thotë, është lloj patjetër që ai gjeni, po kush e solli kandidaturën e Belerit? Më shumë imponoi realiteti i zonës. Do të thënë, ishte kthyer për ne si Partia Demokratike e zonës. Unë hyta ka ta njerës që kam kundështuar Partinë Demokratike në qendër në kohën kur isha antar e Këshillit Kombëtar për braktisjen e zgjedhjeve në 2019-ën dhe një nga arsyet pse kam qenë kundër bojkotit zgjedhjeve për të gjitha arsyeve në rast nga vendi ishte dhe fakti që Bashkimi Himare nuk duhet ta lidhin dhe 4 vjet në administrimin e Goros. Dhe të gjitha strukturat tona, të gjithë votuesit e djathtë, po dhe ata që nuk ishin votues djathtë, sepse për Belerin kanë votuar dhe shumë të majtë në zonë, informacion për cilat patjetër që është ndjeni dhe vetë Rama, se e di këtë situatë, dhe ne duke pasur presionin e njerëzve, qoftë njerëzve tanë, qoftë njerëzve të thjeshtë në këtë histori, për problematikat që shkaktonin te Goro si kryetar bashkie, rastin në fjalë si ç'është çështja e Gjashkës në Dërmi, e bashortit të saj, patjetër që na nevojitej një njerëz që duhet të fitonte me patjetër. Dhe sigurisht që Beleri ishte njeriu që i kishte të gjitha kredencialet fituese nga të gjitha sondazhet që ne bënim. Pra, kur erdhi puna për të diskutuar kandidatin, ne nuk bëm diskutime. Nëse në shumë bashkitë Shqipërisë u bën primare, personalisht kam qenë dhe kundër kësaj procedure, ne në Himar nuk bëm primare sepse e konsideruam të panevojshme. Kush e solli në tavolinë këtë emër? E solli Meta, koalicioni, solli Dule, atere, e solli Partia Demokratike e zonës. Atëre po ta them, të tre bashk. Do të thotë qoftë Berisha, po, dhe kjo është me përgjegjësi të plotë. Qoftë Berisha, qoftë Meta, qoftë Dule patjetër. Po kryesisht Berisha dhe Meta duke qenë se ishin Meta do ta firmoste, do ta çonte në TKZ, ndërsa Berisha ishte kryetari politik i koalicionit. Në këtë moment ne si struktura Partisë Demokratike patjetër do të bëjmë fushatën e tij. Por kemi ndar dy gjëra në mënyrë absolute. Fushata e një kryetari bashkie që administron vetëm fshatra, kjo është Bashkia Himarës. Patjetër që problematikën e këtyre 21 fshatrave që ajo bashki ka, janë të ndryshme. Sigurisht, Sokol, ato janë problematika që i kanë dhe bashkitë të tjera të Shqipërisë. Po çdo strukturë partie bën fushat në terrenin që i takon. Çdo fëmijë ankohet kur i dhën barku i vet në një farë mënyrë. Fshatat e asaj bashkie është e turpshme ta thuash, po 17 prej tyre kanë probleme me ujin e pishëm. Do të thënë, kanë problematika, ka fshatra që janë të paaksesueshme me rrugë. Do thuash ti po ka edhe bashkitë të tjera të Shqipërisë. Patjetër që ka. Unë e njoh shumë mirë po thuaj se në 100% të realitetit shqiptar. Po flasim për Bashkinë e Himarës, pra, kryetari i Bashkisë Himarës u përball me këto lloj problemesh. Nga ana tjetër, në Bashkinë e Himarës janë 4000 AMTP me mbivendosje. Na pëlqen, është një problem që e ka shkaktuar administrata. Është një problem që e ka shkaktuar Kadastra e Vlorës dhe e Sarandës, për shkak se Bashkia Himar i përfshin të dy ato kadastra, sepse kështu është ndërthurur në 2015-ën. E gjitha kjo u vendos në një farë mënyre. Shtoll këtë faktin që Bashkia e drejtuar nga Jurgo Goro ishte kthyer në një çerre korrupsioni banal. Do të thënë, korrupsion deri në nivele qesharake. Nëse në vijën bregdetare videshin prona, në lumt Vlorës që s'kish çfarë videshin prona, videshin fonde për gjëra jetike. Videshin fondet e fermerëve për lerat e baktive, videshin fondet e ujësjellësit. Tani në një zonë ku merr 90% të votave, praktikisht Partia Socialiste në lumt Vlorës me 90% të votave. Dhe në Vranish do shkosh të vjedhësh lekët e rrugës 3 kilometra rrugë që kanë nga fshati deri në rrugën kryesore. Po në Tërbaq me 95% votave Partia Socialiste. Dhe aty do shkosh të vjedhësh paratë e ujësjellësit dhe të investimit rrugës kryesore, po në Kuç merr 80% votave Partia Socialiste. Po pse mendoni ju që ishte Beleri zgjidhja e gjithë kësaj gjëje? Atëherë, ja ta them. Nuk e di ka patur, ja vetëm okay. Më leo ta mbyll si pyetje, se unë po dëgjoj me shumë mendje dhe besoj e bëj këtë sepse besoj edhe të tjerët duan të dëgjojnë edhe versionin tjetër të jo vetëm një version. Pse mendon që për shembull Fredi Beleri çfarë përvojë ka? Se çfarë moshë ka, duhet të jetë mbi 50 apo jo? 52-3. Pra ideja është që unë jam 50 vjeç edhe për pak javë. Ideja është që i kam një 32 vjet profesionin që kam. Ndërsa të bënë pra, sikur ti jesh dru, të bën përvoja. Pra çfarë përvoje menaxheriale, administrative, ka Fredi Beleri për të qenë ai, siç thoni ju, i evidentuar nga vetë Mariota, nga vetë këto fshata që përfshihen Bashkinë e Himar, si personi që e zgjidh të punë. Atëherë,
nëse flasim për problematikën e pronave, sepse nuk mendoj që Himara është keq për njerëz. Jo, jo. Apo jo. Jo, pra, në radhë parë njerëzit ton, shiko, Goro, ishte njëri lokal apo jo? Ishte i zonës. Po. Dhe mbaroi. Dhe sigurisht ka marrë një pjesë madhe të votave për këtë arsye, siç i merrte Vasil Bollano. Patjetër. Vasil Bollano ishte njëri i zonës. Pra automatikisht ka një plus panisur loja. Por duhet bërë një llogari matematikore. Sepse Beneri ka në këtë sens ka minus panisur loja, nuk është fare prandaj. Jo, po duhet bërë një llogari matematikore. Kur hyn në një terren politik Sokol, do bësh dhe matematikën e zgjedhjeve. Pra, partia për matematikën flas, plus minus. Matematika e zgjedhjeve ishte kjo. Goro kishte një plus i iku. Matematika e zgjedhjeve. Tash plusin tjetër duhet, a kishte tjetër, ky nuk e ka, nuk është para e marrë. Mbështetësit e Omonias ishin 100% në blok në mbështetje të Belerit, nuk janë të pak në atë. Ne si Partia Demokratike e kishim. Okay. Pra, po flasim për një arsye që shkon për Tej Mars. Jo, jo. Atëre. Omonia shkon për Tej Mars. Jo, jo, prit. Po mimo se Himariote në data. Dakor, dakor, shkon për Tej, shkon për Tej. Po, ja një sekond. Atëre. Është çështje pragmatizmi politik Sokol. Ne kishim nevojë që këta që numrat bëheshin bashkë për të fituar, nuk ishte e lehtë për të fituar dhe përballë një Goroje kaq konsumuar, sepse fushatën për Belerin e bëja unë, që lëviz me një Opel Corsa, fushatën për Jorgo Goron e bëri një oligark këto shok. Tani, o të shikojmë se, ja ta themun, me një përjashtim të një oligarku, pjesa tjetër, në mënyrë 99%, ishin të gjithë në rresht në fushatë Goros. Unë mendoj, informacion nuk e kam, deduksion është, që edhe vetë Ramën, i cili për Jorgo Goron ka shprehur publikisht gjithë rezervat e tij, e kanë e vërtetë. Kjo fuqia e madhe e oligarkëve e ka detyruar ta rikandidojë. Unë nuk mendoj që Rama pas gjithë atyre çfarë ka thënë në sy të shqiptarëve Jorgo Goros do ta rikandidonte. Mendoj, ky është deduksion jo informacion, që e ka rikandiduar për shkak të influencës të madhe që kanë oligarkët. Dhe për te i kësaj, dhe do shkojmë tek çështja për cilën ne jemi sot, çështjen e javës në farë mënyrë arsyem pse është arrestuar. Mendoj që Jorgo Goro, për shkak se ishte i shantazhueshëm, sepse ishte kishte goxha dosje korrupsioni për të, të kallëzuara nga njerëzit kryesisht, edhe ne si Partia Demokratike, si opozitë, po kryesisht nga vetë banorët e zonës, ishte i gatshëm të firmoste në letër të bardhë gjithçka që i servirej. Unë besoj që në rastin në fjalë, pra për çështjen për cilën diskutohet, Jorgo Goro ka firmosur një letër të bardhë. Jorgo Goro nuk ka pas pushtetin politik të kundërshtojë ministrën e jashtme, ministrën e mbrojtjes, çfarë ishte në periudhën kur diskutohet. Ok, nuk e ka pasur. Ja, nuk e di tani, s'e kam idenë, po s'e kam parë dosjen, po o e mbrojtës o jashtë. Sidoqoftë, nuk e ka pasur pushtetin të kundërshtojë një ministër. Nuk e ka pasur pushtetin të kundërshtojë drejtorin e përgjithshëm të kadastrës, i cili ishte një njeri shumë afër Edi Ramës. Pra, mendoj që Goro në këtë histori, për asësi është grek, po mua më duket kok turku. Më duket kok turku e firmës ti, të cilën e ka hedhur. E pra ka akuzuar Omonin për organizat anadollake. Atëre, nëse letërsinë ke pasur mbi 6, e kupton që ajo letër nuk është e shkruar nga Jorgo Goro, është e shkruar nga Edi Rama. Sepse letra nuk flet për problematikën lokale, Jorgo Goro ka qenë një kryetar bashkie lokal, pra nuk është rritur kur në nivele politike. Letra jep mesazhe, për ne që njohim gjuhën e komunikimit, letra jep mesazhe të cilat nuk rrinë kur kund me një kryetar bashkie. Së pari, dhe këtë po ta them me përgjegjësi të plot, një greqisht folës, që greqishtën e ka mësuar qysh ditën e parë të jetës vet, siç është Jorgo Goro, i cili ka lindur në Himar, nuk e përdor dot termin anadollak. Së pari se është term turk dhe së dyti nuk e përdor se nuk e ka në jargonin e tij të përditshmërisë. Në Himar nuk gjen dot asnjë person që të përdor termin anadollak. Që unë e kuptova qysh këtu që kërsiste diçka me atë letër. Mundesha rilexoja disa herë për të kuptuar mesazhet. Mesazhet që jepeshin atë letër jo pa qëllim ishin të tilla që aneksohej Partia Demokratike dhe nuk bëhet pa qëllim aneksimi në këtë histori i Partisë Demokratike. Më fal, po ne pse kemi ne që kemi mbështetur? Pse çështja duhet të shkojë do e mos tek çështje gjeopolitike? Mua si pjesë e Partisë Demokratike nuk më intereson fare çfarë thotë. Ah, po ka shkuar, po ka shkuar. Patjetër, po ka shkuar. Këtu është problemi, sepse un jam nëse më lejon, do doja që ta ftoj edhe Frokun, me që Frok, për shkakun unë e dëgjoj zotrin dhe më bindem në ca gjëra. Por mbetet dilema në fund. Është pra kjo gjëja që po ndodh, që ne kemi përjetuar, duke filluar nga arrestimi i Belerit tek zhurma në mes, drejt ka arrestimi i Goros. Pyetja është, këtë rrëmujën kush e shkaktoi? E shkaktoi korrupsioni apo e shkaktoi një dorë tjetër që i përdori qoftë Belerin, qoftë situatën e krijuar në bashkinë e Himarës? Duhet të thënë, patjetër, në rastin më të mirë të mundshëm, është problematike. Më të mirë, ëh? Shiko, kjo që ka ndodhur në Himar është një ato që ju vërtet thatë që bindesh nga ato që thotë Zoti Dhuli,
Çdo gjë e madhe ndërtohet me guralec. Dhe po ti mbledhësh gjithë guralecët e piramidës, duke sigur të mbyten. Po piramida është piramid, është e madhe. Dhe këtu kemi të bëjmë me një piramid shumë, do shikojmë që Shqipëria, Greqia, Bashkimi Evropian për disa vite do të avuajnë këtë situatë, do të avuajnë në kuptimin e çfarë do të ndodhë në radhë parë në Bashkimin Evropian për të pritur fenomenin shkatrimtar që ndodhin në Himar për arsye të Greqisë. Atje është urdhra? Pse thoni për arsye të Greqisë? Për arsye të Greqisë sepse Greqia futi duart në zgjedhjet e Himarës, për arsye se Greqia e dërgoi si delegatin e vet, jo si delegatin e partive shqiptare dhe fare si Himarës, për arsye se Greqia angazhoi Partinë Demokratike Berishën dhe Ilir Metën, të cilët në gjitha rrethanat, në gjitha rastet, edhe vetë Moska, e cila po kërcënon këtë vend, angazhon opozitat e pakënaqura dhe sidomos njerëzit që nuk kanë qumin më. Do me thënë, Berisha dhe Meta ishin angazhuar për të marrë fitoren e zgjedhjeve me gjitha mjetet. Me gjitha mjetet do të thotë, me luftë, me armë, me si shtoshte... Kjo e fundit mendoj që është... Si shtoshte miku ynë Mustafa Nano, me gjithë qelpsira duke i bërë bashkë, dhe përfundimisht edhe duke dhënë interesat e vendit. Nuk kanë skrupuj asë njeri për i këtyre, tani ndodhen para... Jo shikoni ku ndodhen, që të dy ndodhen para një... Kusë është interesat e vendit? Lutajme, nuk të ndërpreva. Kështu që vim tek problemi që... Përse u dashka, atë e pyetje që bëtë ju. Dhe vetë Zoti Dhuli po e pranon. Po thotë që a ishte një pianec. Po thotë që a ishte njëri që rrihte njerëzit, që rrihe me njerëzit. Ju e thatë, sa po e thatë të në? Për kë? Për Peti Bile, ju referohet incidentit 2003. Ne dim prej vitit 1994, se ishte njëri që mori pjesë në vrasin e oficerve të ushtrisë, shqiptare. Jo, jo, akuzuar. Ishte në ekip. Tjetër gjë. Jo, jo, si tjetër gjë. Si tjetër gjë. Në hetim dhe i sucion që parë kanë bërë. Të lutem, se unë nuk ndryhë. Okej, po... është një, atere, pse u gjetë ka njëri në hetim, që ka vrarë njerës dhe ka lënë fëmijë të jetim dhe ka dashur të cënoj kufit e Shqipërisë dhe tokat e Shqipërisë, atëre kemi të njëtë një skenar që... U dënuaj në disa shkallë. Sigur që se dënuaj, u dënuaj me burg. U dënuaj me burg. Dhe marim... Pasaj mori pa fajsin, po është... Kam përshume që dënime mori, dhe me thënë vërtetën, dhe me vërtetën Skërdian, ajo që se unë kam shën në prill në të katës kam qënë në Peshkopi dhe në Gjirokastër ditën që është për funerali i dy ushtarakve tanë. Dhe, Skërdi, të them sinqerisht, gjëja që më kam betë në mëndi atëherë, ishte që nërko që temi dy arkë mortë të kalonin me qytetit, ishte një qytetin darë për gjysëm. Kishte një krah, një anë që shante dhe nuk gënjej, se jam të shmitarë. Dhe një anë tjetë që qeshte. Besoj që... Po ja, kjo është situata sot një marë. Besoj që situata nuk është për sot ashtu. Sot një marë një pjesë qesh me Belenin dhe një tjetër qanë sepse po goditë, ore, po goditë të zemra e një asaj që quet adhe, kombë, drejtësi, dignitet. Ore, shiko, shiko që të përri. Po të lutëm shumë, opozita, lera opozita. Opozita është një diversante për të shqitur, do më në bashkë me Lullin, bashkë me... Bashk me Saliun dhe bashk me Ilirin, është një diversante për shqitur intereset e vëndit për situar për shtet. E para dhe dyta nesër, shikot se shëndodhë, jo pa të lutëm, s'ka pëse më lutësh. Unë, ju dëgjova që folit, vjen puna për intereset më dha, nuk vjen puna se janë intereset më dha, që Greqia do futet në i marë të të konsideroj minoritet. Për të prinsit do futet. Atë që futin i ju, atë që do futet si kali Trojes, e para një marë,
duke shkatëruar principin europian dhe qytetërimve perëndimore sot, duke e konsideruar një minorancë. Zotë Gjumë, po të lutem shumë, se mos më detyron. Politika greke e aktuale, e cila ka falimentuar se duke që është shumë primitive. Politika greke përdori nacionalizmin, siç përdori Sisi Kuranin. Përdori nacionalizmin me atë që Parlamenti Europian që i tha që nëse bota do të ishte siç do Greqia, do të ishte një botë të mërshme. Që do thotë se në çdo vend të ka Europa sot, do thyej ligji për arsye se do një shtet tjetër. Është të mërshme, rrëdhë shtetës. Pse Froku e ka këtë, nëse më lejon Froku, pse Froku e thotë të? Sepse në parim është kjo që thoni ju. Fund fare, aty thonë, unë du të fitoj një betejë politike, dhe do a fitoj, këtu problemi është, do a fitosh me çdo mjet. Deri diku qëndron. Po, siç e thash edhe në editorial, Himara ka një konotacion tjetër. Ka një konotacion tjetër, cilin, le të themi, ne ja kemi pranuar Greqisë deri diku edhe si tek. Si, pse them si tek? Sepse, zonat minoritare ne dim ku janë zonat e janë Lugina e Dropullit, janë zona, janë disa zona të tjera të Finishit, që janë zonat pranuara ku ne janë pranuar pse ne shkojmë drejt Bashkimit Evropian, ne do pranojmë terminologjinë e Bashkimit Evropian. Janë tabelat e shkruara në gjuhën helenike etj. Dhe në këtë pikë i pëlqen, si pëlqen dikujt, na pëlqen, s'na pëlqen, realiteti është ai që është. Ndërkohë që Himara nuk është klasifikuar si një zonë. Himara, me gjitha të, kur ka ardhur Zoti Mitsotakis edhe në vizitën e fundit, që a i bëri në Tiran, shkoj, e vizitoj, pa problem, aty temi Omonia kështë në super aktivitet, duhet tënë që sajrë ka zjedhje, ka një fokusim shumë të madhë, dhe gjithë problemi është, kur ti si parti shqiptare, e kupton që ka një konotacion t'il, pavarësisht se ti mund të jesh në një moment të dëshpëruar, dhe të shikoj, unë duhet patjetër një fitore, dhe mu Fredi Beleri ma siguron këtë fitore. Pyetja është, këta politikanët, e ti ke qenë aty aktiv dhe të spaku ti ke qenë dëshmitar, nuk e bën këtë pyetje, shikoj, mirë, më dakord me këtë Europin, ne i fitojmë zgjedhjet. Por, çfarë problematike mund të ketë më pas? Pse se këtë këtu kemi një precedent i dashur Skerdi. Më korrigjo nëse jam gabim. Në vitin 2000, nëse unë skapoj. E di ku do dalësh, në 2000 kur u bëlloi bashkë. Ç'a ndodhi atëre? Zoti Berisha ishte në kulm të armiqësisë me socialistët, me Ilir Metën, që ishte kryeministër, dhe ç'a ndodhi? Pikërisht këta dy personazhe, të cilët në 2023 zgjodhën Fredi Belerin, atëherë zgjodhën të kandidojnë së bashku, vetëm e vetëm që mos fitonte një kandidat i minoritetit grek, se nuk na lë Dirama ne po ti lëmë aty. Një sekond. Po ta ripoj. Le ta mbaroj logjikën. Okay. Pra ideja është pse? Sepse në një moment saktuar ai ideja e identitetit kombëtar mbi zotroj mbi interesin politik. Fajtohem 100% me ty. Apo jo. Kjo është. Se Edirama nuk shkoi ti thot Partisë Demokratike, okay, jo me këtë person, vendosi kandidat tjetër do ta mbështesë dhe unë. Se këtu çështja Sokol bëhet. Ore, po ku jemi në kishën xhami, jemi këtu në politikë. Po si do shkoj? Se do shkoj kryeministri të thot, po pse edhe këtë të bën? Pse bën? Ka drejtë kërdi aty. Pse bën ditën e dytë? Pse ka drejtë? E bën ditën e dytë. Si ka? Ka shkuar ka thënë vendosi këtë kandidat. Po si e bën? Dikush kurse ka bër? Kush ka shkuar ka bërë bisedën? Jo, ky konsensus. Gjetën kontaktet me Frok. Është bën në vitin 2000. U gjetën, nuk e di si u gjetën. U gjet. Pra, nuk është zbatuar këtë formulë. Kandidati ishte i Partisë Socialiste. Ja një muaj më vonë, ja një muaj më vonë e arrestoi Ilir Meta se Liberation. Pra ishin në atë derëxhe ishin marrëdhënët. Ama kandidatin fjalë ishte Kunati Goros, mo. Ishte i Partisë Socialiste. Berisha vendosi ta mbështeste. Pyetja është, pse Edi Rama nuk vjen ti thot Partisë Demokratike? Okej. E quan Himarën interes kombëtar, dakor. Atëre, jo këtë njeriu vendosi diku tjetër dhe mbështes. Je sigurt që do ta pranonte Berisha? Rama duhet t'ia lindte Berishën. Je sigurt që ta pranonte Meta? Të nuk di ta them, a do të ndodhte apo jo? Je sigurt që do t'i lejonte Dule?
Sepse nuk mendoj fare se koalicion me ta. Atere, po nuk do ta lejonte Athina, më. Athina do bënte namin në Bashkimin Evropian. Athina se komandon Shqipria, dhe do të ofrohet. Sot Shqipëria do të ishte fajtore, sot do të Shqipëria para Bashkimit Evropian do të ishte fajtore se ka ndikuar për zgjedhjen e një kandidati të tjetër gjë nga vullneti njerëz. Se e them këtë analizë. E ke Athina, dëgjo, dëgjo. E ke Athina sot kreti socialiste. Po dalim pas leje partisë zona jep se neve konsensus, ne partitë matike. Ne po bëjmë fjalë. Ne po bëjmë fjalë. Kjo logjika që dëgjo, dëgjo. Toleron atë gjithmonë, nuk bëhet kështu. Iko është. Kjo gjithmonë partia matike. Ne po bëjmë fjalë për një shtet fqinj, i cili gjithmonë ka penguar Shqipërinë në punë të vetë, por kësaj radhe do ta ofrok 3 fshatra janë gjithë shkolse në dorë. Do ta pengonte jashtë. 3 fshatra ofrok. Sot Shqipëria për fat i marr dërmi palas. Fshatrat e tjera s'kan asnjë lidhje me un po them Shqipëri. Nuk po them Shqipëri dhe shqiptar. Dhe janë në tokën e tyre dhe s'ka të drejtë fshatra shqiptare. Vetëm 3 janë fshatra që kanë dy gjuhësi, janë kanë tre kryetar bashkie për të bërë fushat në i marr nga Athina. Çpun ka Athina? Po kjo është ka Athina në zgjedhjet e Shqipërisë. Nuk intereson fare mos. Unë ashtu duhet të interesoj pra. Po na intereson, jo më intereson, nuk më intereson fare ajo që thotë. Kjo lloj kjo ndërhyrja në një farë mënyrë e shtetit grek në këtë. Po gjithmonë ndryhyn shteti grek. Ka ndryhyr para pavarësisë. Më lert lutem. Ka ndryhyr para. Mirë, më lert lutem të shpjegoj. Ka ndryhyr në vitin 94, ka vrarë ushtar. Po më vonë si parti demokratike si pas të çdo të bën. Ka ndryhyr. Lutem, më si parti demokratike çdo të bën. Kalim me Tiranës. Unë nuk kam gjë Shqipërinë e Tiranës e tikim ofro. E Tirana po ndërton Shqipërinë e shqiptarëve. Jo, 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 për kur razi. Lere se ske. Ala, jo, po lere se. E Tirana kishte koalicion me Angel Dulen. Jo, nuk e doni. E Tirana donte, e Tirana Fred Belejnë donte kandidat ka partia socialiste. Nuk doni Tiranën, sepse më donte kandidat nga partia nuk socialiste në Shqipëri, nuk jo, doni. E donte kandidat nga partia socialiste Edirama Beleri. Po i goçet. Vangel Dulen kishte alat 2013. Po kam dhe një gjë se smlet. Vangel Dulen kishte alat në 2013 në Edirama Prok. Këta grekët që sot janë të këqin në 2013 në Edirama është grek. Po është grek. Vangel Dulja. Po është grek Vangel Dulja. Dhe Edirama. Ai sot janë grek, fundot janë ndryshuar trurin aty. Po si? O zotri, a është qytetar shqiptar? Po kur dikush deklaron grek, le të deklaron grek. Po në ai janë në të lutem. Edi Rama i kishte aleat në 2013 merri i kishte në koalicion. Të gjithë ata Angel Dule ishte në koalicion. Po flas gjëra, po flas gjëra që si kanë parim. Të gjithë ata që duan të bëjnë rrugë, dhe thonë jam grek, të marrin rrugën si partinë demokratike të tolerojnë gjithë. Do të ndihmë mormik. Shiko, kemi pasi preson nga baza Sokol, nga baza e Partisë Demokratike. Po mos ishte ka ndodhur diçka pas zakon 2015. Shqipëria superiore sot. Athina do bënte namin këtu në vend. Do krijonte turbullirat e mëdha. Kem tjetër kjo, s'ka lidhje me Himarën. Po, po, po. Jo me Himarën. Me Himarën se donte ta bënte Himarën precedent si? Të minorancave gjuhësore, që i kthej minoranca etnike. Dhe ky është problemi i madh për Evropën. Kjo zhitet në sensus. Unë kush shkova në sensus u deklarova shqiptar, Jorgo Gorov deklarova grek. Kush më ndalon mua? Kush, domethënë, kush e përcakton se si deklarohesh? Un kur u bë census u deklarova shqiptar, Jorgo Goro shkoi u deklarua grek. Po deklaru tani shqiptar, po pra, censusi nuk ka kaq voluntarizëm sa thotë në Europë, sepse në qoftë se je shqiptar, po fal, po si e ndan ti? Dhe nuk mund thosë si jam grek. Po fal pak, atë ndaloj dot un ty të shkosh deklaruash kinez apo amerikan? Po si ndalon? Gjithçka më ndalon. Jo, un s'ndaloj dot. Gjithçka më ndalon. Mund të ndaroj vetëm drejtën jote. Gjithçka më ndalon. Më ndalon ligji, më ndalon morali, më ndalon politika evropiane. Vetëm drejtëja jote. Un patjetër duke qenë shqiptar, po shqiptar. Besoj ashtu si ju. Ama megjithatë nuk i dham përgjigje pyetjes, nuk i dham përgjigje pyetjes. Fitore me çdo kosto, Himara mes pikërisht me çdo mjet. Mes Greqisë dhe korrupsionit zgjedhje e vështirë. Rikthehemi pas pak. Mirë, rikthehemi në këtë debat fort midis Kerian Dulit dhe Frok Çupi lidhur me atë që ka ndodhur në Himar, midis Himara kapur midis Fredi Belerit dhe Jorgo Goros, kapur midis Greqisë, po padyshim edhe themi aromës keqe të korrupsionit. Natyrisht zgjedhja është e vështirë. Megjithatë Kerian, këtu është thelbi i gjithë gjës, tek fakti që përball një personazhe lokale, të cilën njerëzit e njihnin shumë mirë. E kanë njohur se ka qenë kryetari i bashkisë që për vitin. Po do të ishte biznesmen, dhe tjetër me njëri, domethënë nuk është se bën të dy. 2011. Po bën diferencë në faktin që njëri ishte administrator i parave publike, interesave publike. Dhe padyshim që edhe sikur të ishte më i miri i botës. Ju e kanë fjalën me pranimin në pas 3-14 viteve, domethënë do ishte i papranueshëm për dhe me thënë vërtetë un jam dakord tek ajo që nuk ishte zgjedhja perfekte. Rikandidoi për herë të pestë. Ndjesë në zgjedhja perfekte. Po ka dhe kryetar bashkie që kanë kandiduar për herë të pestë dhe prapë fitojnë sepse njerëzit i duan, sepse mbrojnë interesat lokale etj etj. Mbyllin një sy ndaj në një budalliku të vogël që ata bëjnë. Fakti, un mendoj që te i marra
jam tentoj ta anoj nga ty, nga argumenti yt që mund ke qenë presion e tjera pse donin pikërisht të personazh që të rizitë kryetar bashkia. Megjithatë, po ashtu jam dakord me Frogun që kishte interesa të tjerë, pse u duaj Fredi Beleri dhe nuk duaj një djalë himare si thotë. Ti thua vet, janë dy fshatra apo jo? Tre. Tre. Tre fshatra. 17 të tjerat janë fshatra shqiptare. Po pse mos kandidohesh dhe një shqiptar për shumë? Ja ta shpjegoj. Një me kom, do të themi një me etnicitet shqiptar ta quajmë. Po sepse do vendosesh dhe përballë kundërshtarit çka? Çfarë? Për atë kosa kundërshtari deklarohet grek, sa Jurko Kokor deklarohet grek. Po. Dhe ti do ta nxjerrësh kandidatin sepse duhet kuptosh diçka. Himara është hambari kryesor i votave në bashki, sepse është qendra e bashkisë. Tani kandidati detyrimisht do duhet ishte himariot. Është logjik politike, është logjik kalkulim numrash. Tani dhe ky ishte himariot? Shikoj se po, jo, pra, ky është grek. Po himariot. Po grek deklarohet dhe goruas. Jo, tani kjo është histori tjetër ose. Po pra, një sekond, po nuk është himariot, është himariot. Apo është nga Prokonati? Tani, dikush që shkon deklarohet grek, nuk e përcaktoi unë. Jo, jo, lëre tani këtë. Ti je nga Ftera apo? Patjetër që po. Çaj ti që je nga Ftera, shkon do të deklarosh grek? Sigurisht jo. Më. Po pra, më rregull. Po pse unë ndryshoj? Po pra, jo, jo, një sekond. Mirë, po ka sens pra gjëja, ne po bëjmë analizë, nuk po themi ato si. Atëherë të jap një përgjigje të shkurtër. Se ti mund të shkosh deklarosh dhe alien, jam dakord, po ne po flasim, ti japim sens gjës. Shiko. Tani ti the vetë, ke shumë drejt, që unë pra ne tash, duhet më zgjidhni shqiptar, zgjidhni nga Bregu Lumi, nga pse nuk zgjidhni nga Bregu Lumit? Pse zgjidhni nga Ftera? Po e zgjodhe pikrisht nga komuniteti dikush e quan grekofolës, ata e quajnë veten grek. Pse? Duke mos qenë nga Himara. Pra këtu dalim që këtu ka pasur një interes tjetër. Se çfarë interesi ka pas? Atëre ta shpjegoj. Partia Demokratike ja 2003. Dhe LSI-ja. Shiko. Këtë duhet të sqarojmë, çfarë interesi ka po këtu gjëja që është e qartë. Çfarë interesi ka Greqia e tha fort, ata thonë kur ne interesave. Tani nga 2003 deri në 2011 në Himar kryetar bashkiake ishte Vasil Bollano, po. E cili ishte çfarë psoi Shqipëria nga kjo histori dhe çfarë bëri Greqia në atë çështje. Un kam një kundërpyetje për këtë. Domethënë, un kam një kundërpyetje për këtë. Ky zotria Bollano, që unë e kam mik. Po. Çfarë bëri ky për Himar? Ore ndoshta ishte i dështuar për ndaj njerëz të lartë në botë. Nuk bëhet kjo pyetje Maridash, nuk bëhet kjo pyetje se jo, di çfarë problemi, se problemi është problemi. Jo, ama sjell diskutimin këtu. Jo, çdo gjë ndodh në ndjetin kohë, ose jo çdo gjë ndodh në çdo kohë. Do të thonë, pse ndodhi me Bollanën, po ndodhi me këtë. Në këtë moment. Pse paraqykon çdo ndosë, ne çdo votë e dim. Çka ndodhur është fakt. Bollano ishte Bollano, ikuaj apo punë dhe atëherë grekët kanë ardhur, kanë Shqipëria ishte, si shikon, qeverisjen e tuaj të Partisë Demokratike, problemi më i madh i Jugut është ky që u laj i rrënuar, u laj pa investim, sidomos zona. Jo, e kundërt është vetë. Po rrugën e Bregdetit te Berisha. U la llogara deri në Saran. Autostradën e Florës Berisha, lushtë e Fier Berisha, prita. Jo, jo. Po ku i kishe plazhet? Ku i ke? Ku i ke Sarandën e sotme? Ku i ke Ksamilin e sotme? Ku i kishe? Kishte një katraur totale. E kishte bërë gati, dëgjoj. Kjo Partia Demokratike juaj. Do ishte ulishte nëse do ishte bërë rrugën. Kjo Partia Demokratike juaj e kishte bërë gati këtë tokë për ta shitur. Dhe Levante Pelen që për ta dhënë lirë. Ku ta shitur? Për të e di që e di për ta shitur. Të sfidoj publikisht. Atere, jo, nuk më deri sot nga Palasa deri në Kakome, asnjë ish zyrtar i Partisë Demokratike, deputet, ministër, zëvendës ministër, pronar tokash grabitura. Asnjë i vetëm. Po ç'keni me të grabitura se po mund. Ndërsa Sjolta Gjaçka, model Alket Hyseni, po diku diku del dosi si ama. Se ke akoma të Gjaçën para e kemë thashë theme akoma. Olta Gjaçkën? Po më pa me thashë. Prona është sekuestruar Jurko Goros në Burg ofro. Edhe po Jurko Goros në Burg për këtë histori. Si thashë theme? Më thuaj një zyrtar tuaj që është ndëshkuar gjatë kohës që ishte në pushtet. Më thuaj një zyrtar që është zotri, është futur në burg. Ndëshkimi është tjetër gjë, prona grabitur është aty. Nëse prona po ishte grabitur, do ishte aty. Ai ai shikon, nuk do del asnjë ish zyrtar i lart i Partisë Demokratike grabitës pronash. Sot i vetëm. Sot qytetar i Himarit. Na pëlqen sa pëlqen kështu. Tash del grabitës apo sot del pronar, se janë dy koncepte. Jo, Sokol, nëse ti ke lek, ne ja dy pronar të themun më pas. Nëse ti ke lek, shkon. Unë nuk e kam dot, nuk e kam dot guximin që ke ti që të përmendësh emra konkret pas prova. Jo, jo, po ti mund të rastin që është në hetim ky Jorgu Goros. Ku jam dakord është rast në hetim. Por këto emrat e tjerë që përmend ti, un Olta Gjaskën Alket Hyseni. Po janë probleme publike këto, janë të bëran fjalë fjalë kafeshor. Në rastin që është në hetim. Po Olta Gjaskën është sekuestruar ofrok. Po ku e kanë sekuestruar më? Po Jorgu Goros pse është në burg? Po çdo më thënë sekuestrim. Ore sekuestrim do të thotë sekuestrim ligjor. Ku ka një ligj që ka thënë se Olta Gjaskën është në burg? Po ku ka thënë? Nëse ke dëshirë të kuptoj. Unë një fare ide ka, po me sa di unë ajo nuk është sekuestro e mirë fillë, është sekuestro
për po jo për të dhe nga analitorët për të hetuar. Për të hetuar, nuk jo jo për të hetuar, është ka një lloj sekuestri tjetër, pra për të mos ndryshuar statusin juridik. Nuk është tamam sekuestri ose sekuestri. Shikoj çfarë ka ndodhur. Edhe këtë duhet ta sqarojmë. Po patjetër se duhet të përfundojë procesi, patjetër. Duhet të përfundojë procesi që të vendoset sekuestro. Shikoj çfarë ka ndodhur. Dy familje ishin në konflikt me njëra tjetrën. Familja Mhilli dhe familja Bonjaku në Dërmi, në lagjen Gjilek. Në këtë moment familia Bonjaku shkon dhe bën kallëzim penal në prokurorin e Vlorës sepse ishte rrethuar prona. Prokurori i Vlorës për shkak të miqësisë me Jorgo Gorën e mbylli hetimin. Ore, këtë dokumentacion e siguruam ne dhe bëm ne kallëzim penal me këtë dokumentacion. Ato letra që çoi Mihallaç Bonjaku në prokurorin e Vlorës i çoi Belerin në SPAK. SPAK ne ndryshuam objektin e kallëzimit. Këto janë tregimet, këto janë tregimet e fshatit. Ne kemi jo, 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 po t'lutem, jo, jo. Jo, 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 t'lutem. Në kallëzim penal ne vendosëm Jorgo Gorën për shkak të subjektit SPAK-ut. Është angazhuar, është angazhuar Bashkimi Evropian. Po lere, pse e çon që lere marrë? Këtu po vjen prona shqiptare, shof rrok. Po cila po vjen? Edi Rama vjen prona shqiptare, shof rrok. Kur na vjen nuk na ndan. Ore, s'pani kështu mos. Po lere tani të kushtojmë. Kur na vjen nuk na ndan. Jeni borxhis i Salimit. Nuk na ndan, nuk na vjen. Si atë që ka pasaportë grek e si mua që kanë pasaportë shqiptare, ku na vjen një lloj, nuk kanë ndan. Po lere tani ç'është muhabet. Ufa, jo. Po fakti se ka zotra. Si banori, të lutem, si mund të thuash një banori të fshatit tim, të Fterës, voto për Edi Rama në kos ka rrugë për të shkuar aty? Do të absurde frok. Po mos i thuaj ti, i thot tjetër kush. Jo, jo. Ti mos i thuaj fare. Jo, si them, unë nuk kam kurajo ti të voto për Edi Rama. Të lutem, jo. Se nuk mund të votoj për Edi Rama një njerëz që s'ka rrugë të shkojë në shtëpi. 17 fshatë të asaj bashkie frok nuk kanë unë kanë probleme me unë pishëm. Mos e votoni kur Edi Raman. Po patjetër sot votojmë kur. Votoj Shqipëria ka majorancë totale. Ta votoj kush e doj, nuk më intereson. Unë si pjesë e demokratike nuk ta votoj kur. Ai shikoni këtë Shqipëri që është sot. Kjo Shqipëri që është sot ka qeverinë më të korruptuar të Evropës, frok. E do dhe kështu. Qeverinë më të korruptuar të Evropës. Europa thot ndryshe. Europa thot mbështes SPAK-un, ndërkohë SPAK-u çdo ditë Europa thot nga njerëz të Edi Ramës. Europa thot që Tirana është Europë. Pavarësisht se unë vetëm po tani bëjmë po punita, ai arreston. A është korruptuar? Ai është arreston SPAK-u. A ata që arreston SPAK-u? Po. Pa tjetër që po. Përveç Fredi Beleri, apo jo? Fredi është. Sepse Beleri s'është për korrupsion. Aaaa! Institucional. Si për korrupsion, për vjetë e vota. Si shikar për korrupsion. Jo, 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 prit një sekund. Jo, jo, jo. Se s'ju pse ti të pesh vota për zile, nuk shumë. Sepse dosja e Belerit ishte dosje politike. E njështë e gjithë politike. Po sepse njështë e Edi Rama lukë. Pa e arrestoj SPAK-u. Ti moralisht, bje dakord me deklaratat e Edi Ramës kundër Belerit në Himar? Unë ti në nivelin tënd etik, profesional, moral, personal, me deklarata banale, brutale që bënte Edi Rama kundër Fred Belerit. Fushat marr. Po fushat o çfarë kanë thënë më? Jo, jo, jo. Njëri tjetrin. Jo, jo, jo. Ka një limit. Çfarë cili është limiti? Po, ja ta them unë. Cili është limiti më? Ja ta them unë. Cili është limiti? Unë ja ta them. Limiti personalisht nuk ka marr. Limiti që Sali Berisha e ka bër babain e Edi Ramës, babain e djalit vet. Ky është limiti. Son këto njoftimi. U spajtohem me këtë limit. Jo, jo, ky është limiti pra. Ky është limiti. Kta janë, kta janë. Ato, e kupto çka ka bërë Partia Demokratike dhe lideri i saj. Ka kulturë ka hap. Nuk e mbrojm fare gjuhën e Baltës. Fare, jam kundër gjuhës Baltës un. Po jam gjuhës ta gjejm ku është origjina gjuhës Baltës. O zotri, dakor, Jorgo Goron s'e kam sumuar kua për moralin tim, un moralin tim e di vet. Po tregoj moralin e politikës, deputat them, nuk jam fare dakord me këto ofendime. Kurrë s'kam qenë dakord. Asnjëherë. As kur i ka bër Rama, as kur i ka bër Meta, as kur i ka bër Berisha, edhe kur tenton ky Luli Shkret i kopjoi një herë, po edhe atë dështon dhe aty. Po un Shikoj, diçka e bër gabim dikur nuk mund të ripërsërit. Tash ti po them edhe një herë, pyetja ime është shumë e thjeshtë, un po të citoj ty. Kto qeveria e korruptuar që po arreston SPAK-u. Po pra. SPAK-u po arreston njerëz korruptuar. Po pra. Pse që kanë korruptuar këto të Ramës dhe ky Fredi Beleri nuk që ka i korruptuar derisa ta provojë drejtësia, patjetër. Patjetër, po sigurisht. Po ky fakti që po goditet, fakti që po goditet drejtësia shqiptare vetëm sepse po arreston një shtetas shqiptar i vetë deklaruar me kompsi greke, e ka bërë këtë çështje ndërkombëtare, ndërkohë doli dhe Isabel Santos, që është raportuese e Shqipërisë, dhe i tha Greqisë, "Lehdani." Po ç'po do Greqia? Ta janë, jo. Domethënë pse s'e kanë pse keni bërë çështje të kjo çështje i dashur Skerdi është bër një çë nuk e di me dashje. Këtë emisioni patjetër pa dashjen tënde, po nuk jam i sigurt pa dashjen e krerëve të opozitës që kanë luajtur në Belerë. Këtë histori? Nuk e di. Nuk e di. Po Berisha do të kanë bashkim më shumë. Fakti që kishte Greqia në të dashur, fakti që Shqipëria dhe Greqia kishin vite që ishin më muaj në vite mjalti. Në vite mjalti. Në vite shkëlqyera. Doli, Zoti Mitsotakis ishte personi që tha Bolta në 2023, edhe e ka thënë në 2023-in para zgjedhjeve. Tha Bolta u bënda 20 vjet nga samiti i Selanikut, i kemi premtuar Ballkanin integrimin. Në 2030-ën tha ne duhet i fusim BE.
ka qenë flamurtari i integrimit. Dhe sot është Greqia, sot është Greqia ashtu e bllokuesa kryesore e integrimit. Pse? Pre Fredi Belerit. Kush e ka ndëjë Fredi Belerin? Ah, një sekond. Ah, pa, hajde pra, se këtu të plasim. Ja, kush po intereson? Kujt po intereson çka të shkatroj marrëdhëniet midis dy vendeve? Dy vende që janë marrëdhënie, ishin marrëdhënie kryqëzore. Sot ke një ekuacion shumë të thjeshtë dash. Sot ke një ekuacion shumë të thjeshtë. Me dy të njohura, ose më saktë me tre të njohura dhe me një të panjohur. Sot ke qeverinë shqiptare në këtë ekuacion. Qeverinë shqiptare, qeverinë greke, fal. Qeverinë shqiptare, qeverinë greke. Ke dhe opozitën shqiptare, ke dhe një faktor X panjohur që del, që kjo e ndryshon rezultatin e ekuacionit nga i para dy vjetësh. Kur ne kishim marrëdhënie të shkëlqyera me Greqinë. Tas shtetror, se po një si njerëz në prapje. Po sot kemi hishe okay. Fredi Belerin, marrëdhënie kthehen prapë shkëlqyera. Kush e futi Fredi Belerin në ekuacion? Këtë ma thuajte mua. Ja ta shpjegoj unë. Pse nuk u fut më? Pse më nuk pas Fredi Belerin? Dëgjoj Belerin. Dëgjoj pas ka një Mario tjetër. Ose kol. Se duhet ky patjetër. Ose kol, po ti e bëre monologun. Fredi Belerin është duron tani. Dëgjoj edhe mua. As Fredi s'është Fred. Dëgjoj edhe mua. Fredi është kal Troje. Tani dëgjoj më. Shikoj, ai nuk po era të pua, ai ka drejtën vetë ta kaloj. Unë as pse u zgjodha ai, nuk e kam Fredi Belerin. Unë kam pse u zgjodha ai, kaq. Sokol. Se Edi Rama ra dakord me Ciriaco me Çotaçin që Beleri nuk ishte asnjë problem për të kandiduar. Kushte Edirama, kush e thot? Ku e ke gjetur këtë morkur? Po ti ma lër mua këtë ta them. Nëse ti mendon që u them. Po jo, po ne ma lër se e mbaru. Jo, atë dalim që Rama dhe Mitsotakes kanë dakord apo të rrëmujën bash. Prit, një sekond. Se jo, një sekond, sepse Edirama e donte Belerin kandidat nga Partia Socialiste. Edirama e ka pritur Belerin në krye ministri, ka dëshmitar për këtë sepse ka qenë bashkë me disa himarë të tjerë. Kjo është banalitet, mori dash. Jo, bashkë me disa himarë të tjerë, kjo është vulgare shumë. Çfarë lidhje mund të ketë Domonia në këtë rregull? Kjo sa jes vulgare, ishte çështja sa jes mizer Alan Sali. Kjo është Alan Sali. Si kaptuar për ti bler? Këtë nuk e di. Duhet pyesësh Ramën. Ajo që më ka thënë mua Beleri është se ti ke pushtet Beleri, po të pyesë Edi Ramën. Po, Beleri mua më ka deklaruar që kam qenë në kryeministrin takim me Edi Ramën. Ka të bëjë Beleri piraki, a the veti. Jo, stashu të piraki. Jo, stashu të piraki. Oh, ishte ideur dhe pra njerëz. Jo, e kundërta se thash. Nuk e thash, jo. Mos i thua se ka pasur. Ti s'e shoh. Ti s'e gënjesh ti. Ti kishte vrar, kishte pir, kishte. Jo, jo, se thash kundër, mos i thua. Ne uram njerëzit për me kapur. Ti tash të ulës mund gënjesh prezencën tim. Ore. Kjo është e ulët, është e neveritshme. Nuk ka nevojë tjetër. S'mund të gënjesh në një fazë se nuk është pianes. Pa është vrasës më, e ka vrarë gjushtar atje. Si mund e del dot gjykat me këtë çte? Po patjetër, sepse ka argumenta atje që ka vrarë gjykatar. Dakor, avokati i ti, nesër do po do të çojë në gjyq. Ministri, nuk do më vi mirë për dalë të thuash ti një gazetar. Po vjen shumë në mua. Në shkon në gjyq, personalisht jam kundër kësaj. Oficer me ushtrinë shqiptare. Jo, nuk ka asnjë lidhje. Unë nuk është madje prokuroria shqiptare e ka mbyllur atë çështje sepse ka thënë nuk lidhet personi me ngjarjen. E ka thënë prokuroria shqiptare. Te gjithë mediat greke, po lëre që ky është njeriu. Ah, mediat greke, terrorist. Kush është terroristi i atyre? Po lëre i ke gjithë gazetarë. Duar nga Edirama do ishte burri më i nderuar i botës. Ke qeveri greke. Jo, absolutisht jo. Po të kishte kanduar nga Partia Socialiste do ishte më i nderuar i botës, po lere tani. Si? Kush nga kush? Nga kush? Gjose Beleri do kishte kanduar nga PS-ja, s'do ishte më. Po e kanë kandidon të PS-ja plehra si Beleri më. Ai në vetëm. Shiko. Vetëm ka një gjë frok. Vetëm ka një gjë. Vetëm ka një gjë. Tani fole për gjuhën etike. Vetëm ka jo, do e kanë me gjuhën etike. Është shpallur si anti shqiptar. Shpallur anti shqiptar. Si shpallesh anti shqiptar? Ka një gjë. Se dhe un duke më është dënuar për urrëti ndaj Edirama ka mik Aleksandr Vučić. Është dënuar. Po është dënuar me burr. Po ç'është logjik me diokre ofrok? Është dënuar me burr. Kjo është logjik me diokre ofrok. Është logjik me diokre. Është dënuar. Tani duke qenë se Rama është mik me Vučić, hajde se po i themi anti shqiptar. Po çfarë? Nuk është logjik. Ti sigurt ka bërë prej sysh Saliu vetëm. Po lere mos Saliu. Sigur të ka pjellë Saliu, mo. Sigur të kanë gjithë Saliu, a jenë në vete. Problemi është ky. Problemi Çështjen madhore midis Greqisë të Shqipërisë, e cila tashmë është problemi vetë Bashkimit Evropian, doni ta quani problemi të cacismiceve në Himar. Jo, Bashkimi Evropian. Është vërtetë. Do të thonë ti mendon që Himari u grapiten prona? O frok, grapiten prona shqiptarësh, jo prona grekësh, o frok. Ky është problemi. Grapiten prona shqiptarësh. Tani të mohosh këtë, është e papranueshme. Jo, nuk e mohojmë këtë, ja ta pohojuni parë. Se ja ku e ke aty poshtë, qëndrimi im ai është. Po patjetër. Por un po them që tjetër. Tani ne ti mbrojmë tash ne themi okay, për shkak të një korrupsioni që ka një administratë caktuar. Lokale, po qoftë qendrore apo segmente të saj.
Ne tani ti themi Greqisë ajna mbrojti pronat tona, alegorike është kjo. Si mbron dot Greqia pronat tona? Alegori, po këtë pa po them. Ja të them. Atëherë të lutem, më lër vetëm pak sekonda pa ndërprer. Dhe do të them Beleri, dhe Fredi Beleri ta ram bash dakord. Një që nuk është i Mariot. Jo. Është i Mariot, se të pyeta. Po Fred Beleri tani. Ka progonati i Mariot. Po më nëse ka 300 vjet në Himar. Po nuk e di. 300 vjet janë 10 breza ose kol. Nuk e di tani këtë punë kësaj. Unë po them, unë po të pyes. Antropologjikisht, shiko, antropologjikisht ndoshta. 300 vjet janë 10 breza. Ora dakord me momentin. Pra është i Mariot. Po, po. Është i Mariot. Po patjetër mos e nxjose ke 10 breza në një vend. Dakor. Tani të lutem. Ne ty më lër një shpjegim. Më lër një shpjegim. Po në çdo rast, të lutem. Tash unë po them. Dhe ti thua Spaku, po fut kë, po ministrat e korruptuar. Tash kur i fut tatë Edi Ramës, që kanë korruptuar. Unë jam aty që ne do të quhemi Republika e Spakut. Bra, jo, dakor. Dhatë të gjalë në mundun. Nuk jam, unë jam për drejtësinë, jam për jam, nuk jam Spaku është palë. Jam për drejtësinë, drejtësia duhet vendosen në vend. Nuk jemi Republika e Spakut. Por po them që tjetër. Kur arreston Spaku Jorgo Gorën, është i korruptuar Edi Rama. Do mendimin tim. Nuk është minoritar. Kur arreston Fredi Belerin, është grek. Tash do mendimin tim. Hipset bravo, as ja ta shpjegoj. Ja ta shpjegoj unë. Na ndani këtë punë që ta dim. Ja dëgjoje. Pse ta dim? Ora se po që pula kështu. Po dëgjoje më burr. Ne kemi dyret korruptuarve të Edi Ramës. O zot, do bësh pesë monologje në një emision. Po a gjetë të bësh pesë monologje në një emision. Frymëzove. Të shkojnë ta dorëzojnë pasaportën shqiptare, të bëjnë pasaportë greke, të shpëtojnë nga burgu. Po më dëgjo pak tani. Atëherë, do citoj dy miq të mi. I pari quhet Alex Bala me pasaportë amerikane, i dytë quhet Irakli Likoka me pasaportë greke. Të dyve u janë grabit pronat një marë. Irakli Likokës i është grabitur shtëpia ndërtuar në 1910-ën. I është grabitur me firmën e Jorgo Goros. Tani pasaporta greke që ka ky profesori, Irakli Likoka është ish mësues një marë, Himariot. Pasaporta greke nuk e hyn punë, nuk e mbron dot pronën. Alex Bala ka pasaportë amerikane, pasaportën e zotit botës. Po kur vjen puna për t'u grabitur prona, ju grabit. Pra, as pasaporta amerikane nuk e mbrojti pronën, jo majo grek. Pse s'kemi dëgjuar në ambasadën amerikane tan kohët për këtë? Po dëgjoj, por pse duhet të më ndërpresësh në çdo sekond? Dëgjoj. Se kanë besim të drejtësisë shqiptare, pra. Okej. Okay. Atëherë, pasaporta nuk është imunitet kundër grabitjes. Dhe diçka që askomsia. Pa, në mënyrë absolute jo. Sepse ai që na vjedh nuk ka ndan. Jam dakord. Jam dakord. Qoftë se na vjedh një grek, unë nuk kam kompleks ta pranoj që po, arrestimi Jorgo Goros ishte një punë mirë Spakut, e pamjaftueshme, jo kapilare. Po prit, s'kam varur filmi. Patjetër. Prandaj them që është e pamjaftueshme, sepse pres të shkojë edhe më tej duke qenë se njohë dosjen, sepse një pjesë dokumentave i kam kaluar në dorë. Jo kapilare, mendoj që nëse do duhet nëse do duan të hynë seriozisht, kjo dosje do shkojë shumë thellë, për shkak se aty dalën të përfshirë edhe prokuroria e Vlorës, e cila ka bërë një çmenduri të paimagjinueshme që kanë nxjerrë dokumentin sekret të saj në një korrespondencë, dhe kjo është në dosje. Korrespondencë me Këshillin e Qarkut të Vlorës, pra, nëse do bëjmë emision tjetër për dosje. Nëse do duan të shkojnë deri në fund, unë do jemi lumtur nëse do shkojnë. Dhe diçka që të kthejë një përgjigje frokut. Unë Jorgo Goro nuk kam sulmuar kurrë për dy gjëra. Në raportin personal 1 dhe si grek 2. Pse? Sepse për mua nuk ka rëndësi çfarë ti deklarohesh kur vjen puna e censusit apo çfarë thua kur jeni. Po nuk është Jorgos ka deklaruar që është grek, më fal. Jo, e ka deklaruar gjithmonë që është grek. Jorgo Gora ka deklaruar që është grek, madje ka deklaruar Rama që është grek. Të gjithë Gorën. Rama në intervistë për media franceze, jo, ose kol. Tani të lutem. Rama në intervistë për media franceze, u mërzit shumë kur i hoqën pasaportën, se 2011-ën kur kanë thënë se unë kam pasur në emision, ai tha quhem Gjergj Goro. Po pra po. 2015-ën tha quhem Jorgo. Pastaj ishte e kthyer pasaportën. Kanë problemet e tyre. Ajo pasaportë atëherë për këtë. Se nuk e kam sulmuar për dy gjëra. Pensione, ka privilegje, po para, ka nevojë për atë gjë. E para sepse raporti personal është një gjë që unë kam në mënyrë absolute, s'ia marr asnjë. Edhe nëse se ke personal, pse duhet kapesh personalisht? Jo, po patjetër. Dhe e dyta, sepse nuk mendoj që korrupsioni në Bashkinë Himar ka ndodhur se Jorgo Goro deklarohet grek apo deklarohet shqiptar. Mendoj që korrupcioni ka vetëm pasaportën e lekëve. Ka vetëm pasaportën e lekëve. Duhet ta pranojmë që ato probleme edhe të tjera, po tjetër. Duhet ta pranojmë që ato probleme që ka Bashkia e Himarës, i kanë 80% tyre i kanë gjitha bashkitë e Shqipërisë. Nuk i ka vetëm Bashkia e Himarës. Bashkia e Himarës ka një fat që është fat i mirë, po që për fat po i kthehet fat i keq. Ka 70% të vijës bregdetare të detit jon. Krye perlën e Shqipërisë që administron Bashkia e Himarës nga Palasa deri në Kakome, madje pak më tej. Thën këtë, ti po tregon fakt arsyen pse Greqia s'ka nevojë Greqia për bregdet modere të tonë Himarës. Për kuna ka bregdetin, ka bukurinë, ka mesin e Shqipërisë. Korrupsioni, arsye do Greqia. Që ka bërë Jorgo Goro, e dini ju që në Bashkinë Himarë ka 4000 AMTP me mbivendosje?
Po 8000 vota kishte në kuti, 7600 vota kishte në kuti. E ti çdo thot Sokol ti kesh 4000 AMTP me mbi vendosje. Jo, mirë, po edhe Fredi Beleri me 19 vota fitoi. Prit, jo, kur them 4000 AMTP me mbi vendosje, them tjetër gjë. 4000 AMTP do të thot të kesh 4000 familje në gjyq Sokol. Ky është më i dashur, më shpjego, jam dakord, po për këtë kanë votuar njerëzit më vëllai. Çka kanë votuar me 19 vota fitoi? Po patjetër mos sepse ishte në burg. Po patjetër, ke pasur një precedent, më fal. Po burgu ja të detyrosh të votojnë. Kur ka qenë në burg ishte ato vota. Greqia erdhi në Marr. Si Greqia? Erdhën me shifra. Nuk ka problem, me shifra. Erdhën edhe për Gjorgo Goron. Me shifra. Nuk ka problem fare, un po them, mas ngjarjes, mbas asaj që ndodhi, u shkul gjithë Greqia erdhi në Marr dhe prapë fitoi me 19 vota. Me tre kryetar bashkisë. Me 19 vota fitoi. Tre kryetar bashkisë. Më fal pak. Po ti mos harroni, ti duhet të fitoni 20000 vota. Prit, po mos harroni gjë. Fitoi një njerëz që Partinë Demokratike mrapa e kishte të shkalafitur, e kishte cop, kështu siç është 4-3 vjet. Jam dakord me ty. Po se doktorin dhe Ilirin plus Vangelin i kishte naks të hekur me njëri tjetër. Po Himari ishte edhe Luli me ne. Nuk është. Ai se Luli është drejt të muhabetin. Po Himari ishte e mbështetur Fred Belen. Okej, rregull. Sepse faktikisht nuk vuri kandidat tjetër. Jo, ka mbështetur. Ka mbështetur dhe fizikisht, në rregull. Po un kam gjithë vretet e botës për Luzin Bashkin, po të vërtetën dua ta them. Po vretja më rënd kjo është në fakt. Ajo pjesë, jo për kundrazi. Luzin Basha në Himar të paktën vendosi që të pranoj atë që i kërkonin demokratët e bazës. Demokratët e bazës kishin një kusht, mos na shisni më bashkin tek Edi Rama, sepse bashkia po na grabit. Bashkia, si kompetenca të saj, nuk ka të ndryshoj historinë e vendit. Dhe prandaj letra e djeshme nuk ishte e shkruar nga Goro, po ishte nga Rama. Sepse, e përfundova një fjali, sepse, mesazhet në atë letër ishin mesazhe politike. Kryetari i bashkisë do merret me kanalizime, do merret me plazhe, do merret me plera, nuk merret me diplomaci, nuk është kryeministër, nuk është ministër jashtëm apo president. Nuk i ndryshon dot fatet e vendit në kryetar bashkie, ta di sikur ai ringjall ata që kanë kajeta. Duhet se jemi në minutat e fundit. Megjithatë, Prok, një përshtypje është, ne diskutuam fakt para dy netësh me Minxhozin dhe me Zhein. Dhe të dy në fakt puqeshin tek ideja që dikush ndoshta kërkon le të themi të japin një goditje dhe kjo këtu përfshihet e një skemë e madhe që nga momenti i kandidimit deri te momenti i arrestimit deri te momenti i arrestimit Goros etj. Drejtësia është e verbër, duhet jetë e verbër patjetër, por në këtë rast verbria e drejtësisë ka shkaktuar probleme po. A mund kthehet në dritë shkurtësi pse? Pa dashjen e drejtësisë, po, për shkak të zinxhirit madh, më përgjigjen të dy që ta mbyllim. Për shkak të faktit që Himara pas pak ditësh hyn në sezon, në prill apo jo, hapë sezon. Do bëjmë një koment për ditën e nesërme? Po, okay. Ja, edhe për ditën e nesërme, okay. Sepse po do të flas. Dhe ndërkohë nesër përballet me një situatë që Këshilli Bashkiak do duhet zgjidhë një pasuesi si të pasoj Goron në pritje të Belerit. Dhe goditet në kulm të sezonit turistik. Dhe padyshim hapja e këtyre dosjeve, 4000 thotë, 4000 me dosje vetëm bashkinë e Himarës, sigurisht hap një zinxhir një problematik të madh dhe turizmi shqiptar i cili shkëlqeu në gjithë botën vjet. Deva si vjet përballet mes një situatë krize politike, por jo vetëm, edhe menaxheriale në zemrën e saj Himar. Është shumë interesante vërtet kjo siç e shtroni ju i dashur Sokol, po puna është këtu që vetë Athina perceptoi pak nga pak, perceptoi se ja kishte kputur kot me këtë që kishte sjellë si kandidat bashkë me Saliun dhe me Ilirin. Kështu që hyri në transhen për të mbajtur gjallë tensionin me Shqipërinë, por duke anashkaluar Belerin. Kjo është problemi më i rëndësishëm dhe prandaj ka kërcitur aq shumë si krizë. E dyta, ne kemi të bëjmë tani me një bashki që mund të ishte çdo bashki tjetër, siç edhe e that në editorialin tuaj. Në çdo bashki këtu korrupsioni prej 30 vjetësh ka helmuar gjithë tokën shqiptare. Domethënë, vetë shoqëria është e helmuar nga korrupsioni, nga sensi i korrupsionit. Aq më shumë administratorë që janë nëpër bashki e tjerë të cilët. E treta, pse po lëkundet ka shumë, pse po shkundet publiku edhe opinioni, është sepse drejtësia ka nisur të bëj punën e saj në mënyrë të re, nuk është, duhet shumë kohë, sa të lirohet e gjithë toka e Shqipërisë. Dhe e katërta është problemi që
ajo që është më rëndësishme, është se strukturat, thuaj se janë ndërtuar strukturat e korupcionit, të turizmit, e gjithë jugu i Shqipërisë është po konsiderohet një perlë, është shumë e pamundur, qoftë edhe duke burgosur një kryetar bashkie, që kjo gjë të mund të dëmtohet. Mund të dëmtohet. Okej, faleminderit Rok. Atëre, që kemi edhe nesër situatën në Këshillin Bashkiak të Marrë. Unë patjetër që nesër do të jem midis Balës dhe Gjykurisë, zgjedhja. Nuk do t'i them, nuk do t'a jap ekskluzivitetin e preferencave çfarë ka vendosur partia. Pse? Po. Ma lërë, se do jem nesër një marrë dhe do t'a shohësh aty në realitet. Po ta them sot për kë keni. Po, patjetër. Për Gjykurinë. Jo, jo. Jo? Për Balën? Do shikosh nesër çfarë do ndodh. Unë mendoj që mund të ketë edhe një anulim, sepse mundet që të mos plotësohet numri i votave. Pra do duhet parë dhe mekanizmi se çfarë do ndodh. Ajo që në fakt do të duhet të ndodhte, do të ishte që më ndeshmja moralisht dhe politikisht. Koalicioni fitues i zgjedhjeve të 14 majit do duhet që një prej këshilltarëve të tij, sepse koalicioni fitues e di kush është. Opozita. Në marrë këtë vizuar të zgjedhjet. Në Këshill Bashkiak është shpalla tjetër. Jo, po kandidat tani kandidati është vullneti. Po patjetër. Tani një person nga Këshilli Bashkiak, pra nga partia nga kandidat nga antarët e Këshillit Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, do duhet të merrte detyrën e kryetare deri në momentin që të jepë zgjidhja ligjore. Pra deri në momentin që bashkia të shkojë në zgjedhje. Po Këshilli Bashkiak ka të është mazhorancë kusht tjetër më dal. Jo, s'është mazhorancë. Dhe dikush tjetër nuk jo, dhe dikush. Po jo se nën antar ka të vetët. Të tjerët janë antar të pavarur. Po varet me kë janë? I keni pyetur? Po patjetër që i kemi pyetur. Janë me ju. Ndryshon rrethana. Po patjetër, janë me ju. Nëse ndryshon balanca jam dakordur. Prit, njëri prej pavarur. Nëse ndryshon balanca në këtë rreth, njëri prej pavarur nuk voton dot. Për shkak se është bashkëshorti i zonjës në fjalë, kështu që nuk voton dot për ligjin e konfliktit interesit. Okej. Tani, do duhet të ndodhte moralisht, po dhe ligjërisht, po ligji e përcakton që do njëri prej këshilltarëve zgjidhet nga Këshilli Bashkiak në një kompetencë. Qeveria tha një nga nën kryetarët. Po qeveria do që ta mbaj bashkinë me dhunë dhe këtu do ta mbyll me dy fjali. Shpejt se kemi një lidhje ekskluzive me dikë tjetër. Bashkia e Marrës nuk është kurse si as pak, jo problem shqiptaro-greke, do kraptila, që është një çmunduri e madhe, që i hidhet 7000 njerëzve, 8000 njerëzve që janë total atje gjithë fati i Shqipërisë mbi vete, po nga ana tjetër s'është as problem politik. Bashkia e Marrës është problem korrupsioni sokol. Dhe për këtë arsye, Edina ma e do bashkinë, duke mos e lëshuar as në momentet e sotme, do që të mos e lëshoj. Për një arsye shumë të thjeshtë, nëse ne si Partia Demokratike apo si opozitë marrim Bashkinë e Marrës, qoftë edhe një muaj në dorë, sigurisht po që do të hapim dosjen e pronave. Ajo është kutia e Pandorës, si do të garantoj bie qeveria në Greqi. Bie qeveria, nuk i marr shqiptare do vdes shqiptare. Faleminderit, faleminderit Sketi, ishte super kënaqësi, ka qenë një audiencë wow edhe në live në YouTube. Po ndërkohë kalojmë nga shiu në mbreshër, nga Real Story në 360 gradë. Lidhem pak me Artur Zhej, mbrëmë Zhej. Mbrëmë sekond. Atëherë këtu kemi pasur një emision shumë të mirë dhe fantastik edhe me Skerdin, i cili ka qenë i ftuar në emisionin tonë, kemi diskutuar dhe ju për këtë temë. Cila është tema sot 360 gradë? Përpara se të them çka ku do jetë tema sot, do të jap një lajm jo të mirë Skerdit, se shumë shpejt do dali se kush i ka përgatitur dosjet e Gjergj Goros, që mund të jetë diçka nga prej letrave kanë përgatitur familja e Fredit. Disa prej letrave... Te thash sa për... Jo me jo, e mi që do mërzitesh. Jo, së mërzitesh fare, për kundra zi. Në 360 grad, mund që korë vashë në burë. Do flasim për dhe san, mos të mbi vendos, mos të mbi vendos. Nuk ishte një pyetje, ishte e thjesht... Ishte një breaking news, breaking news. Belerit e ka ardhur nga brënda e Kesha. E kam dje kur të bje në emision... Jo, nese, nuk po hapem në temën tënde, dhe san ka ngritur... Shumë fuqishëm çështjen e familjeve, disa familjeve shqiptare të cilat duket se kanë ushtruar Londrën, të cilën ti e njeh shumë mirë Sokol. Do flasim për këtë, por dhe për temë tjetër, nëse a është kjo kohë që ka ardhur koha që flet pozitivisht për shqiptarët kudo që ata janë. Pas pak në 360 gradë. Besoj që 360 gradë u rrotullua sërish në fund dhe erdhi aty ku po ja lëm stafetën. Pas pak 360 gradë me Artur Zhejn, bashkësi jemi të hënën, nora 8. Deri atëherë nga Sokol Balla, natë e mirë. Kandidimi i tij nuk lidhet fare me këtë histori në fakt. Lidhet me peshën specifike që ka Beleri në sidomos në Himar dhe në Dërmi. Patjetër që Partia Demokratike në atë situatë që ishte, Berisha në këtë histori, donte kandidat fitues. Do shikojmë që
Shqipëria, Greqia, Bashkimi Evropian për disa vite do të avuajnë këtë situatë. Ne në Himar nuk bëm primare sepse e konsideruam të panevojshme. Kush e solli tavolinë këtë emër? E solli Meta, koalicioni Dule. Atëre. E solli Partia Demokratike e zonës. Atëre po ta them, të tre bashk. Berisha dhe Meta ishin angazhuar me për të marrë fitoren e zgjedhjeve me të gjitha mjetet. Ne kishim nevojë që këta që numrat bëheshin bashk për të fituar. Nuk ishte e lehtë për të fituar dhe përballë një gorrë kaq konsumuar, sepse fushatën për Belerin e bëja unë. Që lëviz me një Opel Corsa, fushatën për Jorgo Goron e bëri një garë këto shok. Po të mos ishte Shqipëria superiore sot, Athina do bënte namin këtu në vend. Do krijonte turbullirat e vëlla. Tem tjetër kjo, s'ka lidhje me Himarën. Po, jo me Himarën. Me Himarën se donte ta bënte Himarën president të minorancave gjuhësore, që i kthej minoranca etnike.